qarku i Korçës është cilësuar si një ndër më të veçantët për të vizituar nga turistët e huaj, jo vetëm në fundjavë, por edhe gjatë ditëve të javës. Turistë shumë dalen për të njohur me bukurinë që ka ky qark, por dhe pasurinë kulturore. Një grup italianësh kanë vizituar së fundmi qytetin e Korçës, ndërsa shprehen se kanë ngelur të mahnitur. Vim për herë të parë në Shqipëri. Do të bëjmë një tur 12 ditor për të njohur me këtë vend. Jemi ndalur fillimisht në Pogradec, ku shijuam një kafe buzliqenit. Më pas vizituam qytetin e Korçës e do të vijojmë drejt jugut, deri në Vlorë. Korça ishte një qytet shumë i bukur, sidomos qendra historike dhe katedralja ishte shumë e bukur. Vizituam dhe dy muzeume. Njerëzit këtu janë shumë të dashur. Na bën përshtypje sepse sapo na shohin na përshëndesin. Ne vim nga Bolonja dhe aty ka shumë shqiptar. Ne kemi shumë miq që na kishin folur për këtë vend dhe vendosëm ta vizitojmë. Tani po ikim në Kolonjë, shpresojmë të jetë bukur. Ky grup u drejtua më pas për të vizituar zonën e Kolonjës, e cila gjithashtu ka destinacione të veçanta, si Sheleguri, Ligjat e Sarandaporit e të tjerë.